Një gjenera që ka lindur në fillimet e viteve 2000. Pak bën mend nga këto fotografi që kishin ndodhur muaj më parë, por që gjeneratave më të vjetra ju sillen shpesh në kohë. Kushdo që ka përjetuar këto ditë të vështira, të vitit 1999, do të rikthehet në një histori të tmerrshme që i ndodhi popullit tonë. Këtë herë, jemi në vitin 1999 dhe 2000 me fotografit e fotografit e njohur francez Eric Pfefferberg. Në një kohë, kur në Kosovë po zhvilloi luftë, dhe atëherë kur Maqedonia kishte mbyllur kufijt, apo daljet jashtë Kosovës ishin të limituara, ishte mu ky fotograf, i cili i dha botës imazhet e grave, burrave, fëmijëve, plezhve e plakave që dukeshin të lodhur, të raskapitur dhe të pashpresë. Thjesht, ata po largoheshin nga dheu dhe shtëpitë e tyre të dashur. Imazhet që po i shihni janë nga kampi i Blacës, por edhe kampe tjera në Maqedoni, por edhe brenda Kosovës. Aty shohim edhe imazhet e ushtarëve të UÇK-së. Në një intervist të dhënë për një magazin franceze, ky fotograf i AFP-s, një prej agjensioneve më të mëdha të lajmeve në botë, ka treguar që ka mbuluar shumë luftra, duke nisur nga ajo mes Iranit dhe Irakut, Somalis, por edhe Kosovës. Madje në këtë deklarim, a e thëtë se njëra prej periudhave më të vështira ishte aje vitit 1999 dhe mbulimi i luftës e Kosovës. Por pas gjithë kësaj periudhe të të mërshme, koha ishte që populli i Kosovës t'i kthej vendit, shtëpive dhe jetës e tyre në një ambient pothuajse të shkatruar. Mirë po, shpresa ishte në fytyrat e tyre. Për fund, po i lëm me disa fotografi nga momenti i ikjes së trupave sërbe nga Kosova, por edhe gëzimit dhe pritjes së forcave të NATO-s nga qytetarët e Kosovës.